Tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Në radhë të parë dua të shpreh mbështetjet më të sinqerta për simbolin e rezistencës kombëtare, zotëri Adem Demaçin. Po. Në radhë të dytë duhet të flas diçka për drejtësinë. Po, urdhroni. Drejtësia e nderuar gazetar nuk bëhet nga politika. Drejtësinë e kanë bërë politikanët tan sharlatan. Hajdut ordiner. Mund thuash ti si hajdut. I nderuar gazetar. Robert Montesquieu ka qenë reformatori më i madh dhe më i gjitha kohërave. Montesquieu, një me origjinë franceze, ka bërë ndryshimin nga feja në shtetin ligjor. Pra shteti ligjor nuk bëhet nga dogma. Zoti gazetar, kjo politikë është e degraduar. Nuk ka vota e lirë, është e vjedhur, e masakruar. Aty është shteti, aty është themeli ose thelbi i një shteti ligjor. Thelbi është vota e lirë. Në rast se nuk është vota e lirë e qytetarëve shqiptar të zgjedhin si të duan, jo të na zgjedhin diktatorët modern Ilir Meta, Sali Berisha, Lulzim Basha, Edi Rama, këta janë diktatorë modern të kohët dhe sotme. Në rast të këta shporren nga politika për të mirën e kombit shqiptar, do të ketë një demokraci të mirëfill. Kjo nuk quhet demokraci. Kjo është demokraci e korruptuar e komunistëve modern. Faleminderit edhe ju që sillni këtu mendimet tuaja. Kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit ton, në hapësirën dedikuar tërësisht zërit të qytetarëve. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Është larguar ky qytetar, po telefoni ynë është vazhdimisht i kërkuar. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Përshëndetje, zoti Bashkim. Po, mirëmëngjes. Edhe urime për emisionin. Faleminderit. Po jemi qytetar nga Paskuqani. Nga Paskuqani, urdhroni. Kam për të legalizuar banesën. Po? Kam qenë nga tetori, me 9 tetore, dhe në këtë moment që flasim bashkë, kam shkuar 100.000 herë takim me titullarin. Edhe kam për shkresën 3 herë hipotekës. Po? Të 3 herë hipoteka Tiranës, dërkohë shkresën në Alvizmin e Kamzës, me versionet ndryshme. Ta që unë nuk arrit do të ta kuptoj. Si du të veproj? Pra keni asur pengesat në hipotek? Pengesat jashtë zakonshme, si ta luizme dhe në hipotek. Janë njëzit më të korruptuar, zoti bashkim. Po pse, qëfar pengese ju nëzjerin? Qëfar ju thonë? Ka vajtë në shkesa parë, është këthi e përgjizje që kërë është tokë me pronarë. Po. Që nuk e existon, nuk është tokë me pronarë, ajo është tokë shteti. Po. E para. Ka vajtë në shkesa tjetër, i bje rrugë si për shpijës. Është bërë rruga, është larkë nga akë si shpijës, është 10 metrë rruga. Ka vajtë në shkesa tjetër, e treta. I bje rrugë po shpije. Është bërë rruga, është bërë me tortuar, është bërë betoni, është bërë 3 metrë. Në është larkë shtëpijës, ka bërë shteti. Dhe mi fjallë, nuk arrita kuptoj, do pëse nuk legalizohë shpija. Qartë, unë ju falenderoj që sillni këtu shqetësimin tuaj dhe e bën jo të publik, për të kuptuar se me çfarë përballen në zyrat e hipotekës dhe ta luiznit qytetar. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një qytetare nga Peshkopia. Po. Ka 3 vjet më kanë hyrë pensionin invaliditetit. Unë jam me shpenzime në qese. E me kumi bësh një në fejt, e më thonë nuk takon. Duhet të rihapi dosjet, së më gjenë, më shenë të këhë të që, nuk e di se që është dëbëj. Po, deri se nuk plëconi kriteret, nuk ju takon, apo jo? Qëfar e kriteret nuk plëconi? Në takon, në këmë shia si jemi në të njëtën smunje, aja me. Pra ka... Nuk këmë pas lek me dhonë, në reshë që ku e në reshë në tane,
Unë këshu me ta, unë jam me shpenzeni, me ku të morën lekë kërë me gjejë qeset, qeset jem shtrejt shumë. Po, unë ju falenderoj dhe juve që dhe ju, hallin tuaj, ja besoni publiku të këti mëngjezi. Qytetarja ngrezërin për zgjedhje selektive në dhënjën e statusit të invaliditetit. Me të njëjtën sëmundje, thot qytetarja, komshia ime e merë dhe ajo nuk e merë. Vazhdoj me të tjerët, urdroni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Ishte një artikull ke gazeta aty për pensione. Sa bëhet me pensionistët? Po, kishte 400 lekë. 30 milion dollarë shpërblim për pensionistët në tërsi. Rritet 400 lekë mesatarisht është të reja më shumë. Si është e vërtet apo lajmë e gazetash? Po, besoj se të vërtet, se janë bërë ndryshimet në aktin normativ në buxhetin e shtetit. E për isha dhe bëhet se nga 200 lekë për... Po kjo është mesatarja, kam përshtypjen dikush me më shumë, dikush me pak, kam përshtypjen. Me gjitha të duhen lexuar artikujt në brëndësit e gazeteve. Ne këtu themi vetëm titujt e faqeve të para. Urdroni, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem, flisni. Po. Po të tojnë gjare që ndodhë i përri, po jutrin bama. Ju dëgjoj dobot, ju lutem qartësoni pak zërin tuaj, po. Nuk e dëgjoj fare të një zotri. Apo së... Në gjerë që ndonjë në Shqipëri. Përgjësim banë bashkimi e rëtuam. Zotri bashkim. Së mora vesh, nuk e dëgjoj fare mirë qytetarin. Alo. Presim dikë tjetër që nuk e kemi këtë problem teknik në komunikim. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Alo, përshëndetja. Mirë mëngjes. Zoti bashkim, jam një qytetar shqiptar, po marr nga burgu 313. Po, urdroni. Jam qysh prej të hënës në grevurje. Përse për e bërë një grevë në urisë? Për padrejtësit që më jam bërë në gjykatat shqiptare. Për shfar jeni gjykuar? Jam gjykuar për një vepër që nuk e kam kryer. Kam kryer një vepër, po jo për atë për cilën jam dënuar padrejtësisht. Më në etoni më konkretisht? Më konkretisht jam akuzuar për vrasjet në bedur në tentativ, ndërkohë që unë jam për vetë mbrojtje dhe për plagosje. Ka përfunduar gjyqi? Jam dënuar në munges në gjykatë në shkallës parë, ku avukati që ka qenë i përfaqësuar nga mua, ka pranuar akuzën këta akuzë të rëndë. Më kupton? Një dëgjojmë, po. Ka punuar kunder interesave të mija, do me thënë dhe avokati, ka pranuar akuzën e ngritur nga prokuroria që nuk ka asnjë bazë ligjore, dhe jam vendosur në polici për para 4 muajsh. Po, a e keni apeluar e këtë vendim të gjykatës? Po, dhe apelin ma la në vënd... La të njëtin vendim, apo jo? Po, në gjykatën e lartja? Tani... Nuk e di si funksionon... Po, vazhdojnë dheri në gjukatën e lartë, vazhdojnë në qovë se... Vazhdojnë ankimimi dheri në gjukatën e lartë në qovë se mendoni që është bërë padrejtësi. Unë vendosa, mora këtë vendim se është bërë një vendim i padrejtë, ndaj mua. Dhe i kam kërkuar nga Ministria Drejtësisë të verifikoj gjitha shkeljet ligjore që jam bërë, sepse unë nuk jam marrë akoma në pjotje asë nga prokuroria, asë nga oficeri polici zyqësore dhe nga asë kusht tjetër. Jam dënuar me pak fjalë pa u marrë në pjotje unë. Pra e në shkeljë dhe procedurat, thonë jo? Procedurat, po qatë duhet bëj unë? Unë s'dalë më nga greva juridisë, po nuk merdi një oftim nga Ministria Drejtësisë. Sa ditë ka që keni filluar grevuria? Që nga dita e hënë. Që nga dita e hënë. Edhe ka pasur në një reagim, ju ka ardhur dikush? Nuk më ka ardhur asë një institucion zyrtar përveç se zyrtarve të burgut, që më kanë krijuar kushtet që po rrinë grevuria. Dhe cili dhe të ishte apeli juaj në këtë rast? Apeli im i bëj tirje Ministres Drejtësisë, shikoj gjitha... Të gjitha shkeljet ligjore që janë bërë në procedurat që janë bërë në të dyja gjukatat. Si në atë gjukat në shkallës parë që është ngrit një akuz e pa bazë dhe e pranuar si nga avokati, si nga gjukata dhe unë jam dënuar në dënin. Po ashtu dhe nga gjukata e apelit që nuk ka
Biles unë kam folë dhe vetë atje, po askush nuk ka dhe veshin. Po, unë ju falenderoj që ju shfrytëzoni hapësirën tonë për të sektu problemin me të cilin ndesheni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Ka kontrollim i shtetit, ka. Ju lutem flisni. Flisni, po ju dëgjojmë. Ulni zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë, po. Faleminderit. Urdhroni. Unë ndeshta të thash diçka dhe unë se me ti e kom maqi. Po ulni pak zërin e televizorit. Ne po flasim, po. Ulni zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë, zotri. E ula, ula, po, pra. E bëra sepse e pata me i vend tjetër. Po. Desha të mani tjetër, po janë të mrova lafin e gjitha ti, ma mirë. Urdhroni, flisni. E jo veç unë, po, si gjithë që ku kanë kjefë se, unë nuk di se pse po, ma mirë mërë mi vesh me ti, pak. Na duket që kur mërë mi vesh. Urdhroni, qëfar problemi do si? Të shi, po të gjithë dhe unë kom folë pak herë. Po? Se shumë të kapi, po, po të gjithë dhe unë të isha të thëmë një ati lahve me këta gjishta tërpurë. Urdhroni. Këta të shi, po u vjen pak si thartë, po, duhet të pranojnë aton që u je pa i komision edhe ose në që se kanë kundështim të kundështenë. Shka këtu asë opozita, asë opozita më ufut. Të gjithatarë për i dhe o të qatë kënë bëta pakuin. Qëftë që mas regli, qëftë me gjithë, qëftë me pushim nga puna. Ka në gjahë për herë kë punë, në gjahën e para. Pa? E dita, ma në burë, ajo Monika krejë madhë, jë ma në burë. Që u jëmë t'i bronë, nuk e t'i e t'in. Pa? Po nuk rrinë në dibrë, se kam hikë shumë për i dibre. U kam hikë para 60 vjetës. Po e keni dibrane dhe Monikën, apo jo? Të shi e jo, e... Aje po në tërpronë më burë, ajo shumë banale. Më e ka banale, po me dhe gruja e presidentit. Të shi e, ne kemi dhënë votën e presidentin, ne kemi bërë presidentin njeri unë matë nëruar. E ajo, nuk di që bërë presidentin këtë rastë. Këtë ras duhet dalë deklerejë që ose kom krua ato, ose të jam bëllë e grojnë, që s'ka folë vetë, tajtë folën ajo. A shumë bëjmë në burë e grue, se nësi jo jam të i dhejta dhe atë linje e gruën e kom, e kom të të dhejtë gruën në unë të e mërëveshve, sa jam të esetet edhe përdo si të thomon bërë gruja. E shi jam e forcë po, burë e grue jemi. Edhe kisha përseru në diqka. Pa urdroni. Që ti të më fali se po të pyshë. Urdroni. A jenë nga bicet pëj? Jo, jo, nuk jam. Me prejardje? Jo, jo. A, ma thuj hapur? Jo, pra. Jo? Jo, nuk jam. A? Jo, nuk jam nga jo zonë. Gjigo se, unë kom njofti që ka qonë nga bicet, ka qonë atë hoqë. Shef logorie në një... Jemi hoxha, shumë i përhapur, për të mos e humin kumë, për jo s'ka gjë. Nuk të ofendova, se picet janë disa fiset të mila. Jo, jo, nuk ka problem, për mos të arëgjëm kohën për këto problemet, dhe të thoshe. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Edo. Flisni, zotri. Ju flas nga Havasi, më zotri përshkjen. Po, urdroni, qëfar problemi do sjellim? Problemi kërësorë është e Tirana. Në që kuptimi? E Tirana është një kotë, kërëtër që vrije, ka heshë pensionit invalidve, ka heshë pensionit e zakonshme, si ka rritë ata që jenë, si ka rritë fare, si jepë në jenë për femet, nuk banë rrugë. Nuk banë asizion, bosish. A si mund të alohë me dira, me zoti bashkim, se ka shumë kohë që të kërkoj me të marë, po me zërë i në linje, sëtë. Si më nënë ti, si kazetari vjetër ti. Herë, unë këtu... A ki bimjet, mojë të djatë, a si zhuti, a banë kë një i për këtë të rrije. Unë këtu presë mendimet e të tjerve, të cilat janë të ndryshme, vinë në këtë hapsirë të hapur për të gjithë qytetarët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Po bashkim, jam një pensionist këtu në Durrës. Po. Edhe nuk ka plazh publik ashtu si beshu. Pra shqetësimi plazhave publike në qytetin e Durrësit. Po.
Po, është... Atje në Velipojë, pas atë që ndërhyri policia, kush nuk ndërhyri, sepse atje janë demokrat, këtu kryetari bashkisë, dalin ata policët e bashkisë, këtu ka bardisur, edhe vënë nuk ka, ku të gjeru, 7.000 lekë, 5.000 lekë të pagu i shalë zonin, si pensionisht më bërë, që bërë shumë? Në qartë, shqetësimi juaj është një shqetësimi të gjithë qytetarëve mungesa e plazhave publike në qytetin, në plazhet e Durrësit. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem, flisni. Mirëmëngjes. Urdhëroni, zotëri, po ju dëgjojmë. Ne na puna staj tërmetit që në rangë në Shvit. Po? Edhe ku ka nërë dhe verifikut dyherë. Po? Bëma të dokumentat. Andi gjatë. Jo të gjaj pra flisni. Edhe asë lojë gjaj se kanë zonë, se se Shpija gati ku bjenë... Nga që qytet i berni? 4 shmi... Nga cili qytet merni, zotri? Urna? Nga cila, nga cili qytet për flisni? Nga Fushkruja, nga Fushkruja. Nga Fushkruja. E kshatit Burizanës. Po pra që t'jemi konkret për të ditur se... Një njim ekonomike trajtomi. Po? Shpia po bjerë mërën, ku dhivë dhe që i shqiu si bjerë mërën gjithë. Pra nuk ju janë përgjigjur emergjensat, ashtu si shduhet të njo. Urna? Nuk ju janë përgjigjur emergjensat. Presim dikë tjetër atere. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë i bashkë. Urdhëroni. Mirë. Mirë, urdhëroni. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, zotë i bashkë. Po? Unë jam nga qyteti Laçit. Nga Laçi, po? Në thëmë drejten, unë jam një imigrant, po... Unë jam një demokrati madhë, po më ka përgjy, ka punu mirë kjo kryetari bashkisë. Përsaj për këtë Edi Rames o zëtë sa më parë kërgërën nga pushtetit se ka shkatru Shqipërinë komplet. Dhe shikosh të zëtë i bashkën një fukararak i balë. Në dhimë se në shumë të misi i kam të vjetër të kuptuate. Edhe unë ka herë një gjithë dhe të lachë. Shumë fukararak bashkën, shumë fukararak. Dhe zëtë i bashkim të bishë mirë se vetë zëtë i ka dënu poplën shqiptarë. Pse dhe të thurë shqiptarë? Pse e ka dënuar zëtë i? Pse me ndonë shërë? E ka dënu zëtë i për arsye se babalartë e këtyne, Enver Hoxha, me tonë skajnë e vetë, i vunë kazën kishëve dhe gjamijeve. Dhe poplën shqiptarë i dha vodë këtyne që banë, bive këtyne që banë këtë krimit për ana puna këti poplën. Dhe zëtë i shëfë. Kur t'i si për vete, atë zote sa shpërdujë. Ka shkisha zote bashkë. Falimderit që solët... Falimderit që solët këtu atë që kishit. Kemi dhe mjaft minutat të tjera për të pritur dhe problematikat të tjera nga jetë e qytet. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urim e permisioni. Falimderit, urdhëroni. Jam i për ndjeku politik. Po? Kemi 5 vjetë që përvojmë lije me dokumentë. Dhe nuk ka e gjeni. E pëse kemi fitu të ashtim me gjysh, po lidhe me pensionin. Edhe pëse kemi fitu me parlament, me qeveri, me këshillë ministra, me gjithë, pa po vazhdojnë kërke... nuk po në hapin dokument që kërkojnë që kanë qenë bukën e spasit. Pa pëse nuk figuron në ato listë, a shparo? Nuk verifikojnë ashtim dokument në arshivat e shtetit. Në Ministria Mërënqëve, Ministria Drecisë, Drecëria Burgjive, nuk e kështonë që fatit daj ka qenë në bukën e spashet, pjekër sotri, kjo është. Dhe kemi ta kontaktuar me të gjithë institucionet shtetërore, prapë ja ullë të topi njëri tjetëri. Dhe kërkoj e me njerë nga Edi Rama, ta marri se do shtari nuk e di që po nësëllohasë prapë, edhe Ministrën Financave Ametaj, ekonomisti ka të kërruar botërisë, vete një dokument. Pra po në sërodhasin, po në sërodhasin, po në sërodhasin. Ne i bëjmë thire dhe një kryeministit, a i doqa nuk di gja. Dhe është i dëtrym ligjor, nuk e tuk për në mos. Qartë, dhe shqetësimi juaj, urdhëroni.
Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Urdroni, do flisni? Do flisni apo jo? Nuk e kuptoj këta njerëz që i bien telefonin dhe pastaj heshtin. Të paktën të mos na han minutat me heshtje. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Faleminderit, flisni zonjë. U deshat njëri një problem shumë të rëndësishëm për për kry qytetin kryesisht. Po? Shof, unë vinë nga jashtë faktikisht. Shof për mirësime, shof gjënat një ligjet po vehen, çdo gjë. Por kryesorin që po degradonin mirë shqiptare, që po e qënë në ekstrem, burgje, vrasjen, çdo gjë, janë kazinot që janë të hapura në çdo cep. Se të kujet janë të kazino, i zëtë dhe. A i du të vehen lishë që të levën të kazino një një vahme, që po vënë që të gjithshme. Du të bëjmë këtë gjëmë në shtetet i tjera. Në një shqiptare po punojnë me sekser atje në për kazino, bëhen sekser ata mashtrusit, i marrë në rinin, i futin mrena, i lanë bërsh, ata i kështnojnë. Rinja po degradon, hum lekin kazino, me arrin borgje, drogohen pastaj. Vrasin pastraj njëri tjetërin, vrasin pjesëtarë të familjes, gjitha po vinë prej kazinove që janë të hapura në çdo qytet të Tiranës. Po? Kjo është mendimi im. Po, dhe unë ju falenderoj që e sillni këtu mendimin tuaj. Është një shqetësim qytetar që vjen në këtë rast. Urdroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdroni. Po, bashkim. Po? Kemi dëgjuar që këto ndërkombëtarët blihen edhe kemi fillu të besojmë në shqe, asaj vlautinit ja bo një vilë atje, nuk di da marim e vetëm. Po që të brende, ndreniga, këte nuk në nështë e mendja kur. Pra në e po që burë dhe dali publikisht edhe thot, pse ka ndru mendim për teatrë? Po pse ka ndruar? A i këte ka thënë që ditën e parë, që duham një teatrë të ri, pa të sënuar asë një centimetër. Apo jo? Këtë e ka thënë që më fillime e? Deklerime dhe para kanë qenë bashkimi ju atë për një vend tjetër. Dhe me këte shprehje spekulohet nga këta qeveritarët. Që ne jemi për teatrin e ri, por nuk thonë si ku. Që që ndërënika duhet dali edhe të nashëroj. Pse e firmosi atë peticion? Po, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera. Urdroni, mirëmëngjes. Yes, zoti bashkim. Urdroni. Una bilë që flasë. Nga? Pa na bini i gazetarë me shqipin të rrugë dhe e për tua tha që zezë, për 25 vjetë, 27 vjetë pa rrugë, pa ujtë pishëme. Për cilën rrugë e keni fjallën? Dhe kimi këte e na fshafi shkëndije, na fshafi shtinë, dhe për tua tha që zezë të rrugë. Për konkretisht nga që zone po merë një, ju lutëm, që t'jemi konkret. Nga Belshi, fshafi shkëndije. Pse? Na bini gazetama, na bini të shofë rrugë, jo vetë takoj kërëtare për krisë. Po sigur është rrugullua rrugët në atë zonë, apo jo? A, rrugullua të qerra, pa të hynë nga lagje dhe o për tur sa që zezë. Po, një falenderoj dhe juve që sili dhe ju në mënyrën tuaj, shqetësimin që keni si komunitet. Urdroni, mirëmëngjes. Për shëndetje bashkim. Urdroni. Morëm veshtë vdekjen e simbolit të qëndresës shqiptare të Kosovës Adem Demaçit dhe për cilim në emër të Unionit për Ndjekur Politiku për cilim gushlimet më të sinqerta familjes dhe shtetit Kosovës dhe gjithashtu ndihemi tepër të privilegjuar që kish simboli qëndresës shteti Kosovës e nderon me tre ditë zi. Por nuk mund të ri në kemisionin tuaj pa denoncu hipokrizin e pushtetarve shqiptar të cilët nuk mbaj men gjatë 28 vitve të marrin pjesë në varrimin e një qëndrestari të kundra diktaturës komuniste. Nuk mbaj men nga këto qeverit mbaj një ditë zi për qëndresat që përballun regjimin komunist Shqipëri. Vetëm bëjnë hipokrizin.
vërshun të gjithë me telegram dhe s'kishin pik turpi, që i bëshin telegram për Adem Demaçit në Kosovë dhe përbuzin Adem Demaçat e Shqipnisë. Prandaj, duke shprehur dhe njëherë hidhrimin e thellë për humjen e atij qendrestari, u bëj thirrje këtyre hipokritëve që drejtojnë Shqipërinë kësaj klase politike pa ndërgjegjshme, thirrin ndërgjegjës kombëtare, se Shqipëria është e mushur me Adem Demaç, të cilët duhen nderuar, duhen respektuar dhe nuk përdoren dy standarde. Ato që nderon shteti shqiptar i Kosovës, bëjnë hof gjithë duke bërë telegrame, dhe këto që duhen nderu Shqipëri, heshtin i përçmojnë. Neveri për këtë klasë politike, qoftë dhe u i leti Kosovës mbi trupin e simbolit qendresës së Adem Demaçit. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sillni këtu shqetësimin dhe mendimet tuaja. Ai ishte edhe telefonata e fundit për ditën e sotme. Tani ftoj regjin të vazhdojë me informacione të tjera.